Të ndëruar shikues, mirë mbrëma, po ndëgjoni edicionin informativ të RTB-s me mua Lumturia Metin. Fillimisht juftoj të ndjekim ditujt kryesorë. 288 fitues të granteve bujqësore. Arbër Pajaziti fton për një fushatë të qetë dhe demokratike. LMT i dhuron donacion komunës së Bujanovcit. U bë sot në nënshkrimi i 288 kontratave për përfituesit e subvencioneve për bujqit e komunës së Bujanovcit. Kryetari i komunës së Bujanovcit, Çaip Kamberi, në fjalimin e tij u shpreh se pushteti lokal në vitin 2016 ka ndarë gjysaj 8 milion dinar, ndërsa në vitin 2017 33 milion, kurse këtë vit po ndahen 20 milion dinar për subvencionet bujqësore. U bë sot në shkrimi 288 kontratave për përfituesit e subvencione për bujqit e komunës së Bujanovcit. Kryetari i komunës së Bujanovcit, Çaip Kamberi, në fjalimin e tij u shpreh se pushteti lokal vitin 2016 ka ndarë 8 milion dinar, ndërsa vitin e kaluar ka ndarë 33 milion dhe këtë vit po ndahen 20 milion dinar për subvencionimet bujqësore. Komuna e Bujanovcit do të vazhdojë edhe më tej të përkrahë zhvillimin e bujqësisë në mënyrë që prodhimet bujqësore t'i kemi nga vendi e jo nga komuna tjera, theksoi Kamberi. Po besoj se gjithë përfitues do t'i përdori këto mjete në mënyrë të avancimit të veprimtarisë vet dhe të krijimit të ardhurave në radhë parë për familjen e vet. Por besoj edhe për tregun e komunës Bujanovcit, sepse më përfundimisht duhet që të ushqehemi me prodhimet e tona. Të mos presim që domatet, specat dhe gjithë prodhimet e tjera bujqësore të na vinë nga komunat tjera, të i pas gjitha mundësitë komunën tonë. Ndërkaqet e përfituesit e këtyre grandeve u shprehen të kënaqur me shumën e mjeteve si ndim që ju është bërë për zhvillimin e prodhimeve bujqësore. Por ne janë me sala, është ndim, sa do kudo e mije për neve, se për çdo vite po na ndihmojnë me çdo mjet, nëse për bujqësi. Edhe jemi të kënaqshëm, pse më thon kështu. Me çfarë mirë është? Po mirë, më nëmë bujqësi tash për si vjet është bletaria. Unë jam marrë tash viti parë që kum punguro për blet. Çfarë keni përfituar sot konkretisht? Po sot kemi përfituar subvencione domun pjesën që kemi me bletat 60% që ne tollave që kemi. Ne kemi blet, kemi investuar. Pa. Kjo është një mundim për nere, është e mirë. Ovo mi e prva subvencija koja dobijem. Po u stvari prvi put i konkurish. Nadam se da će ovo i dalje da se nastavi, ima ćemo mogućnosti da i dalje nastavimo sa konkurencijom. Hvala vam puno, srećan rad. Po nga subvencionet të cilat i ndanë komuna i jonë të gjithë bujqit, por edhe bletarët përfitojnë mjaftë. Jo, çfarë keni përfituar kësaj? Na jemi konkretisht bletar nga Nesalca, Selami Hyseni. Përdysh edhe kryetari i shoqatës Sapikulla të Bujanovcës. Falënderojmë komunën për ndihmën të cilën na ka bërë edhe vitin e kaluar edhe sot. Ka 2 vjet domethënë që kemi marrë. 2 vjet më shumë. Komisioni për ndarjen e mjeteve stimuluese në bujqësi ka kryer kontrollimin e pajisjeve në teren dhe ka konstatuar se të gjithë përfituesit e subvencioneve i kanë bler pajisjet me të cilat kanë konkuruar në konkursin e shpallur të komunës së Bujanovcit. Bartësi i listës së Alternativës për Ndryshim për zgjedhjet e KNSH-s, njëherit edhe kandidat për kryetar, Arbër Pajaziti, përmes një postimi në rrjetin e tij social ka ftuar opinionin e gjerë si dhe rivalet politik që përgjatë fushatës parazgjedhore të sillen me pjekuri të lartë dhe të tregojnë emancipim dhe edukim qytetar, thuhet në postimin e Arbër Pajazitit. Bartësi i listës Alternativës për Ndryshim për zgjedhjet e KNSH-s, njëherit edhe kandidat për kryetar, Arbër Pajaziti, përmes një postimi në rrjetin e tij social ka ftuar opinionin e gjerë si dhe rivalet politik që përgjatë fushatës parazgjedhore të sillen me pjekuri të lartë dhe të tregojnë emancipim dhe edukim qytetar në radhë të parë, e njëkohësisht edhe një kulturë të lartë demokratike. Pa marë parasysh orientimet programore, do të kisha dashur që kjo fushat dhe kjo nivel zgjedhjesh të mos krijoj hendeqe dhe përqarje brenda shoqërisë sonë, duke mos ndiguar as pak në relacionet tona familjare, miqësore, por edhe ato kolektive.
Në radhë të parë jam i bindur se elektorati i subjektit politik të cilit i përkas, në asnjë mënyrë nuk do të jetë nxitës i gjuhës së përçarjes brenda shoqërisë sonë, duke mos ndikuar as pak në relacionet tona familjare, miqësore, por edhe ato kolektive. Po ashtu besoj fuqishëm se antarët dhe simpatizuesit tan janë të shquar për sjelljet e tyre respektive, të cilat përkojnë me paqe, tolerancë dhe dashuri. Të njëjtën gjë do t'ia kisha dëshiruar edhe rivalëve tan politik. Kur jemi tek oponentët, bartësit e listave apo kandidatët e propozuar për kryetar, fillimisht i kisha përgëzuar për guximin e ndërmarr për t'ju qasur kësaj gare, duke qenë njëkohësisht edhe të vetëdijshëm për shkallën e përgjegjësisë që bartë ky epitet. Sidomos kundër kandidatët i kisha porositur për maturi gjatë procesit, nga se shumë çka varet po nga ta. Edhe pse kundërshtarët tan politik tashmë kanë të qartë se alternativa vetëm shqiptare është vetëm APN, shpresoj që të mos kaplohen nga ethet e xhelozisë që mund të prodhojnë efekte negative në mbar procesin e që të linin pasoja të pariparueshme edhe pas mbarimit të tij. Që tek të gjithë, nga ky moment e kur do qoftë, ne bëjmë thirrje vetëm se për maturi dhe dashuri. Ne reflektojmë pozitivitet dhe të njëjtën gjë do t'ua kishim dëshiruar edhe të tjerve. Partia për veprim demokratik, e cila ditë më parë ka grumbulluar në shkrimet për pjesëmarrje në zgjedhjet për Këshill Nacional, tashmë është certifikuar me numrin 3 në listën zgjedhore, në këtë garë ku do të marrim pjesë 5 subjekte politike shqiptare. Partia për veprim demokratik, e cila ditë më parë ka grumbulluar në shkrimet për pjesëmarrje në zgjedhjet për Këshill Nacional, tashmë është certifikuar me numrin 3 në listën zgjedhore në këtë garë, ku do të marrin pjesë 5 subjekte politike shqiptare. Siç edhe kishte paralajmëruar Radio Televizioni Bujanoci ditë më parë, i pari në listën për kandidat për këshilltar të KNSH-s është radhitur Agmi Mustafa nga Bujanoci, një herit nën kryetari i degës së Bujanocit, që nën kupton se PVD e ka nominuar edhe për kandidat për kryetar të Këshillit Kombëtar Shqiptar. Në këtë listë PVD ka kandiduar 7 persona nga Preshevë, 7 nga Bujanoci dhe 1 nga Medvegja, ku sipas numrit të rendore deri në numrin 7 sa këshilltar ka aktualisht në koalicion me UDSH-n, janë të radhitur 4 kandidat nga Preshevë dhe 3 nga Bujanoci, por pa përfshirë partnerin e koalicionit të deritaneshëm UDSH-n, e cila ia kishte siguruar 2 këshilltar në mandatin aktual. Si pas e radhitjes për zgjedhjet e 4 nëntorit në listë, i pari është nga Bujanoci, një herit bartës i listës, më pas 3 kandidat tjerë e radhitën nga Preshevë, me numër 5 nga Bujanoci, me numër 6 nga Preshevë dhe numërin 7 e mban kandidati nga Bujanoci. Vlen të theksohet se pas vdekjes së Yunus Musliut, i cili ishte në krye të KNSH-s, në këtë post është emëruar Shukri Imeri nga radhët e PDSH-s, i cili ka patur edhe përkrajen e këshilltarëve të PVD-s në Këshillin Kombëtar Shqiptar. Lidhja mërgjimtarve të Tërnocit ka siguruar donacion për komunën e Bujanocit 5 pompa të ujit, të cilat do të shfrytëzohen në sistemin qendror të ujësjellësit të komunës së Bujanocit, të cilat janë siguruar si donacion nga Lidhja mërgjimtarve të Tërnocit, kanë arritur në Bujanoc. Lidhja mërgjimtarve të Tërnocit ka siguruar donacion për komunën e Bujanocit 5 pompa të ujit, të cilat do të shfrytëzohen në sistemin qendror të ujësjellësit të komunës së Bujanocit, e të cilat janë siguruar si donacion nga Lidhja e mërgjimtarve të Tërnocit, kanë arritur në Bujanoc. Pompat e cilësisë të lartë do të shërbejnë dhe vendosen në qendrën e furnizimit me ujë të pishëm në dalje të qytetit të Bujanocit. Përfaqësuesit e komunalistë, të cilët edhe janë kompetent për këtë fushëveprim, kanë cilësuar këto pompa si të jetë nevojshme për ndërmarrjen tonë, duke i kualifikuar ato si njëra prej brendeve më të mira të këtyre pompave. Kjo është donacioni i tretë siguruar këtë vit nga shoqata që veprojnë në Zvicër e që për antar kanë qytetarët nga komuna Bujanocit. Shoqata nga Bilaçi dhe shoqata nga Luçani kanë siguruar gjithashtu 2 kamion me banka dhe pajisje tjera të nevojshme për shkolla, thuhet në faqen zyrtare të LMT-s. Vlen të theksohet se LMT është një shoqatë e cila gjithnjë ka qenë afër bashkëvendasve të tyre dhe në kohët më të vështira, kur kjo popullat ka patur nevojë, LMT ka ndihmuar në shumë aspekte, si në ato humanitare, po ashtu edhe në projekte të infrastrukturës.
Fabrika e prodhimit të kaldajeve Megal në Bujanoc nga ky vit ka filluar me prodhimin e modeleve të reja të kaldajeve në djegje me pelet. Fabrika e prodhimit të kaldajave Megal në Bujanoc nga ky vit ka filluar me prodhimin e modeleve të reja të kaldajeve në djegje me pelet. Këto prodhime për pos vendit ton janë të kërkuara edhe në Kosovë, Maqedoni, Bosnjë, Hercegovinë dhe Shqipëri, tha në prononcim për të bën drejtori i kësaj kompanie Dragoljub Kostić. Sada nam je ovako najaktuelni kotao na pelet koji je praktično iz proizvodne hale izašao prošle godine, ali ove godine se pozicionirao na tržište, pronašao svoj put i veoma je tražen kotao. Mogu da vam kažem da u ovom momentu možda ima samo nekoliko kotlova u Megalu i jedva stižemo da isporučimo našim kupcima onoliko koliko je potrebno. Naravno, on će pravu poziciju zauzeti tokom naredne godine, blagovremeno ćemo se pripremiti za narednu grejnu sezonu, i u toku leta, proleća napraviti dovoljne zalihe kako bi zadovoljili tržište tim kotlom. To je naš novi kotao Bio Megalo 35 i 25 kW, prodaje se na području Kosova, izvozimo u Makedoniji, Bosni, sada očekujemo izvoz u Grčku, obzirom da je došlo do povećanja lož ulja, tako da naši kotlovi na pelet i na drvo pronaći će put do potrošača u Grčkoj. Rade oko 120 radnika, mogu reći da u ovom momentu imamo povećanu potrebu za radnicima, tako da evo i koristim priliku da ukoliko ima zainteresovanih ljudi, pre svega varioca, mogu da se jave lično meni, da dođu do Megala. Pre svega računam da zainteresovanost mladih ljudi koje bi ovde naučili da budu varioci, da rade u Megalu i eventualno da se osposobe pa široko im polje posle gde nađu da je bolje, tamo neka idu. Sukseset e kësaj prodhimtarie kanë bërë që të shtohet edhe numri i punëtorëve në këtë veprimtari andaj në këtë fabrikë dhe kërkojnë punëtor të rinj. Konkursi është i hapur gjithherë andaj edhe ata të rinj të cilët kanë përvojë në saldim mund të paraqiten në zyrat e kësaj kompanie. Pas një smundje të gjatë, sot në orët e hershme të mëngjesit, në moshën 59 vjeçare ndroi jetë mësuesi Shefik Sadiku nga fshati Bresiç, komuna e Bujanocit. Indieri, mësuesi Shefik, rreth 35 vite i shërbeu arsimit dhe dijes, i përcjolli 10 gjenerata nxënësish nga fshati Bilaq, ngushëllime familje Sadiku, kolegëve dhe miqve të tij. Të ndëruar shikues, parandarjes ju ftoj që edhe njëherë të ndjekim titujt kryesor. 288 fitues të granteve bujqësore. Arbër Pajaziti fton për një fushatë të qetë dhe demokratike. LMT i dhuron donacion komunës së Bujanocit. Ishte kjo të rasaj përket këti edicion informativ, unë ju falemderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë, miropafshim.